Selam alejkum, hoxhë i nderuar, Allahu ju shpërbleftë e ju nderoftë. Kemi një pyetje inshallah. Kemi ardhur nga vende të ndryshme dhe jemi mbledhur sonde për iftar së bashku në një vend të largët. Desha t'ju pyes çfarë vlere ka në Islam ky bashkim për iftar gjatë Ramazanit? A kemi shpërblim të veçantë për ata që udhëtojnë nga larg për t'u bashkangjitur për hir të Allahut këtij iftari? Si lidhet kjo me shpërblimin në Ramazan dhe me forcimin e vëllezërisë? Allahu ju ruajtë e ju nderoftë, Allahu ju shpërbleftë, hoxhë i nderuar. Sa i përket pyetjes, çështjet e iftarit, në hadithin e saktë, të cilin e përmendi kujtoj edhe hoxha Valon gjatë ligjëratës, ose hoxha Shash njëri prej tynve, Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ai që e ushqen një agjërues e ka shpërblimin e atij sa ka pas ai për vete. Po kjo është çështja e parë. Çështja e iftareve, çështja e thirrjes muslimanëve, çështja e përgjigjes në ftesa, çështja e tubimit, çështja e përgatitjes së ushqimit, të gjitha kanë mbështetje në sunetin hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për të gjitha këto veç e veç ka shpërblime. Ushqimin ja ejuhen nas et'imu ta'am. Në hadithin tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë njerëz jepni ushqim njerëzve. Në hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wala ya'kul ta'amaka illa at-taqi. Mos ta hanë ushqimin tënd dikush tjetër përveç se të devotshmëve. Dhe këto janë dy çështje të cilat unë i shoh te vëllaznit edhe i kom pa sonte. Ju i shifni se disa bojnë iftare me qafira. Me thirrë veç që kanë farë pozitë të kufrit, a farë edhe e bojnë iftarin e madh, edhe e bojnë shpenzime të mdhaja, në ato iftare nuk thirrin fukara, e që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka llogarit iftaret të mallkuara, ato iftare të cilët bëhen veç me elitat njerëzve, kinse elita se Elita Allahu subhanahu wa taala ka llogarit tjetër kanë. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Allahu subhanahu wa taala ka thonë më i nderumi, më i miri prej juve te Allahu subhanahu wa taala është ai që është më i devotshëm, ky është më i miri. Dhe nëse i shihni iftaret e vllaznive, në atë që duket qartë, alhamdulillah, nuk është asnjë qafir në ta. E kjo është begati, kjo është nimet. Wa la ya'kul ta'amaka illa at-taqi. Mos të hanë ushqimin tënd që është qafiri që bën kufër në sabah aksham. Hajde me thirr ty n'iftar. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Aty çfarë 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 kotësie është më nuk është ky iftar fi sabilillah. As nuk ka të bëjë kurrgjë me Hir, për hir të Allahut subhanahu wa taala hiç. Për shkak se iftarët të cilët janë për hir të Allahut subhanahu wa taala janë me zgjedh besimtarët. Me zgjedh ata të cilët janë të devotshëm. A kanë farë pozite, a s'kanë, kjo s'është me rëndësi hiç për neve. A kanë pasuni, a s'kanë, kjo s'është me rëndësi, hiç për neve. Nëse e kemi thirrë në iftar dikon që ka pasuni për shkak pasunisë vet, që muna me fitu na diçka prej saj, kjo nuk ka për hir të Allahut. Nëse kemi thirrë në iftar dikon që ka një farë pozite që mundet me të ndihmu në herë kur ki nevojë, kjo nuk ka për hir të Allahut, po është për qat interesin për cilën e ke thirrë. Nëse e ke thirrë me dalë tana me të kallëzuar që filani e ka bo një iftar e ka pas këto këto këto, kë asnjë prej këtyre nuk del në fund që është për hir të Allahut. A di cili iftar është për hir të Allahut? Që e ke thirrë do vllazni që kurgjo prej tynve nuk fiton këtë dynjo, hiç kurrë, kurgjo, hiç s'ka. Fitim kurgjo dynjos, por Ka fitim të ahiretit. Fitimi i ahiretit në një kush e ushqen një agjërues, edhe pse elhamdulillah tash nuk është problemi me ushqye dikon se krejt ka njerëzit, elhamdulillah. Por ushqimi apet e ka shpërblimin e njëjtë. Kushdo që e ushqen një agjërues, musliman, edhe në koftë ai multimilioner shpërblimet i kije sikur e ka agjëru ai krejt komplet ditën e vet. Edhe krejt agjëruesve, krejt shpërblimet e tyre. Me ditë mirë kuptimin, për shkak se na i dina argumentet, por nuk e dina thellësinë e tyre. Ebu Bekri radiallahu anhu i ka lexu qata argumente që i lexojmë na, veç se ai i ka ditë kuptimin ma shumë edhe ka punu ma shumë. Me ditë na vlerën thellë të iftarit, kërkush nuk pranon me kontribu dikush për iftar. Jo, hiç, unë vetë du me bo. S'len, kërkon. Po kur kena dobësi tash me thonë vlla, mundesh ti me dhon pak, a mundesh me dhon pak me me, me i lut. E njëjta gjë sa për me kuptu është në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kur ka fol për vlerën e thirrjes së ezanit, po sahabët kanë bë gara kush po shkon i pari me thirrë ezanin se e kanë ditë se cili është fitimi. Janë shtyjë kush po shkon përpara me i dhon Fukarave ata që kanë pasë e kanë ditë që është fitimi. Sahabët edhe ata kanë qenë të ndamë në dy kategori të pasur dhe të varfur. Ata që kanë qenë pasur kanë dhënë shumë. Dhe nëse i keni lexu edhe me siguri i keni lexu historitë e sahabëve, ata përnjëmend kanë dhënë shumë. Kur kanë dhënë shumë për fukara shumë, e kanë dhënë gjysmën e pasunisë, krejt pasuninë. E kanë shku fukarat te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, o i dërguri i Allahut. Pasuni po falem që po falemi na, po agjërojmë që po agjërojmë na, po bojmë haxh që po bojmë haxh na, krejt punë që po bojmë na, ata po japin na s'kena me dhonë, ata po shkojnë në xhennet më larg se na. Kallzona neve diçka që të bëjmë edhe na, që të mujna me zonë aty masi s'po kena mundësi me dhonë. Këtu është ajo pyetja e sahabëve, masi s'po kena mundësi me dhonë, se me pas mundësi me dhonë, as s'e kishim lëshu udhën aty në hiç. Po s'po kena mundësi atëherë, a mundesh me na mësu diçka? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka mësuar, bëne qët dua, bëne qët dhikr, kur kanë një të pasanikët, e kanë nisë me bo dhe ata. E kanë tash, ta kanë shkua, po i dërguri i Allahut, po dhe ata tash me bojnë, e bash kam ju bo ma. Allahu e ka dhonë, dikush e ka njoft mirë kuptimin e argumenteve, edhe ja ka dhonë Allahu subhanahu wa taala mundësin vetë. Në iftar, hiç mos më përzi kërkush, unë e heki vetë. Për shkak se nuk është që s'kena mundësi. Se 100 njerëz që agjërojnë, Me bo një iftar mesatar, mundesh me bo me 500 euro. 500 euro nuk janë farë shume e, e paarritshme në mesin e vllaznive tanë që e din përafërsisht se qysh funksionojmë me, me bo një herë, një herë në vit është Ramazani. Wala yakul ta'amaka illa at-taqi dhe çështja e dytë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë mos ta han ushqimin tënd tjetërkush përveç kush i devotshëm, kush është musliman, mos jepni ushqim qit njerit që s'i bjen sexhde Allahu subhanahu wa taala, nuk e madhron Allahun, i bën shirk Allahut, e mohon Allahun në tona të zezat, me dhon iftar, kështu a din çfarë është shumë është e keqe, shumë është e, e neveritshme është. Sikur ai që bëjke ofertën kredi për Bajram, po japmi, a din është shumë pa lidhje. Se kjo shumë keq, ai po japmi iftar një mushriko, dhe shumë këtë larg, larg, larg kuptimet të argumenteve. At'imu ta'am, jepni ushqim. Ushqimin e Agjëruesit kush jep, merr sevape sa ka pas ai për agjërim. Wa la ya'kul ta'amaka illa at-taqi, mos të hanë ushqimin tënd dikush tjetër veç se ata të cilët janë të devotshëm, kurse na devotshmërinë e veç në bazë asaj që e shohim se në zemrat e njerëzve nuk i njohim na, nuk i dimë. Kjo sa i përket atyre që kanë bërë ushqimin, sa i përket pastaj tjerëve që kanë ardhur me lejen e Allahut subhanahu wa taala të gjithë bëjnë pjesë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin e ka përmend hakun e muslimanit ndaj muslimanit. Kanë ardhur hadithe të ndryshme, në disa raste pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë haku i muslimanit ndaj muslimanit është 5, disa ka ardhur 4, disa ka ardhur 6, të gjitha janë haket të muslimanit ndaj muslimanit. Prej hakut të muslimanit ndaj muslimanit, ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është përgjigja në thirrjen e tij. Kur të thirr një vëlla musliman, këtë rast për iftar, është obligim me ju përgjigj. Përveç nëse ka arsye të pranuara, atëherë pa bë hallall se s'muj. Por nëse s'ka arsye të pranuara, është obligim me ju përgjigj. Tash kryerja e një obligimi përgjigjes në ftesë, menjëherë është sevap, menjëherë është shpërblim. Kushdo që e çon në vend një porosi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallam ka thonë, kur t'ju thirr. Dikush prej muslimanëve në ftesë përgjigjuni, kush i përgjigjet menjëherë ka shpërblim në pjesën e hadithit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe rruga që ka ecë, edhe shpenzimet që i ka bo, edhe koha që i ka e, e ka çu, e tubimi që ka nejt me musliman, edhe derset që i ka ngu, fjalët e mira, edhe përshëndetjen që i ka ba me musliman, edhe plot e plot e plot krejt për këto Me lejen e Allahut subhanahu wa taala ka shpërblim. Për këtë mundohuni që me ba sa ma shpesh e sa ma shumë iftare me njerëz të cilët janë besimtarë, me njerëz të cilët agjërojnë Ramazanin e falin namazin, me njerëz të cilët e madhrojnë Allahu subhanahu wa taala dhe distancohen nga çdo adhurim tjetër përveç adhurimit ndaj Allahut subhanahu wa taala dhe përgjigjuni në këto ftesa Për shkak se në ato ka hajr, ka dobi, mësohet fjala e Allahut, fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, takohen muslimanët, njifen, krijojnë lidhje, bojnë edhe çështje të dynjas, lidhjet e tyre me punët e tyre dhe plot çështje tjera. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu li kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim.